Tani do të lidhemi drejt për drejt me kolegun Ervis Kuqi, sepse do të flasim për personat që janë në grevuri e naftëtarët në Poqem, ndodhen në këtë gjendje që ju shihni për mes pamjeve të drejt për drejta, por Ervis Kuqi do të na informoj për më gjërë. Ervis, përshëndetje. Vetëm pak momente, por servisit jetë gati, kanë nisur edhe problemet e para shëndetësore, ndodhen në ditën e 4 të grevës uris, madje kanë kërcënuar se nuk do të pinë as ujë në vijim, nëse do të vijohet kështu. Ervis, përshëndetje. Përshëndetje, ne ndodhemi në Kallësh, në një ditë ku prej 4 ditësh tashmë 10 punonjës të uzinës për punimit të thellë të naftës janë futur në një grevë urie, ndërsa refuzojnë jo vetëm marrjen e ndihmës mjekësore, por gjithashtu edhe ujin e gjithçka tjetër. Punonjësit, si shifet edhe nga pamjet e ofruara nga operatori Ilmisa Liaj, janë në gjendje shëndetësore jo të mirë, dhe pak më parë këtu kanë mbritur edhe ambulancat edhe mjek të spitalit Bafshit e Ndërkaq, që nuk është pranuar dhënia e ndihmës mjekësore. Gëdhisët nuk kanë pranuar që të marrin ndihmë mjekësore nga mjekët. Ata vijojnë të kërkojnë marrjen e pagave të prapambetura, ndërsa që ka patur një rënje të linjës, do të rilidhemi me Ervis Kuqin, është duke raportuar për naftëtarët që janë në grevë urie në Poqem, ndodhen në ditën e 4 të grevës së uris. Kjo është gjendja që ju shihni. Ka patur edhe rëndes të gjendjes shëndetësore, ku është kërkuar asistenca e mjekëve, kanë ndërhyrë me serume, kanë kërcënuar naftëtarët se nëse nuk do të plotësohen kërkesat e tyre, pra plotësimi pagave, të merren pagat, 27 pagat që ata nuk kanë marrë, nuk do të pinë as ujin e pishëm. Po, Ervis, nuk e di nëse e përsërin linjë? Po, do të marrim deklaratën e njërit prej grevistëve, i cili në dorë ka gjithashtu edhe një kontratë, e cila është shkëputja e juaj nga puna me kompaninë, të gjithë kontratës me kompaninë e bashkë. Duke lexuar kontratën, si keni vendosur të grevuajin? Po, përderisa këtu, në pika që ka i, që thotë, unë marë si një dhe pranon dhe që anë ti, se kontrata do të quet e zidhur në rastin kur pullensi të juqet e drejta e administrimit të ruajtjes ose përdorimit të rafinerisë së naftës balsh, për çfarë do lloj arsye, kontrata e punës do të konsiderohet e zgjidhur datën në cilën pullensi nuk e disponon më drejtën e përdorimit. Ky zotëria, sot aktualisht, nuk e ka mbyllur këtë lishen. Po da kishë mbyllur, vete e mbyllë në QKR, ku është institucioni për katë, ky vazhdon dhe është pronar legjitim. Këtu, se ka derë dhe detyrime dhe në datën 31 vjetor, sigurime shoqërore dhe ne nuk kemi paguar. Për këto, në këto kushte, ky është akoma pronar i joni. Dhe nuk paguemi me pagë sociale 240, si që është ajo, për me pagë të plotë. Do të vijoni grevën? Pavarësisht kësaj, ne do vijojmë grevën deri në pikën e fundit. Deklaratat e grevistëve janë të njëjta, ata do të vazhdojnë të qëndrojnë në këtë grevë urie edhe pse shëndeti i tyre është duke u përkeqësuar. Ne marrim mesazh mendim në një tjetër grevisti për sa i vërtet kësaj greve tyre pa afat. Si ndiheni në këtë ditë të katërt të grevës? Kemi prerje trupi, marja mend, shpesioni po ben, mosha kemi të vetën, një dështi e punës su e kemi, po thejmi të ngarkojnë me fenole në gjakë. Po arsyve tona janë vetëm se ne nuk vemi do të në shpi. Jemi mbytu në borgje. Dyqanet e kemi shkojtë e emin të tëra dyqanet. Nuk kemi mundësijet e nëse me. Po andra edhe një, i ludhem kryeministë. Qoj si tonë të gjithë tonë në balësh, të shikojnë ku ka e hasu vështërsi, që po nuk po në paguajnë, nuk po në epin rogat, nuk po fillon puna. Pandaj, edhe njerë lutje, vetëm kryeministri e bëndë të punë, se tjetë njeri nuk ka. Ju i keni refuzuar mjekët, do t'i pranoni ata nëse shëndet ju edhe të përkesojnë? Po ne të dhe kur jemi, për qaj duha mjekë? Të e sësë kemi mundësi e tese, për qaj duha mjekë tjetoj me ne? Në falim dhejtë. Kjo është gjendja përsa i përket grevistëve të Balshit, ndërkohë që e njëta situatë është paraqitur ditën e sotme edhe në Poqem, aty ku prej 8 ditësh tashmë ndodhen në një grevë urie 14 punonjës të repartit të përfshirjes
dhe stacionin, stacionit elektrik, edhe ata po ashtu kanë deklaruar se nuk do ta ndërpresin grevën e tyre, madje kanë bërë thirrje qeverisë shqiptare dhe ambasadave që të reagojnë për sa i përket kësaj situate të krijuar, ndërkohë që kemi mësuar se nëse deri ditën e së nuk do të ketë një reagim për sa i përket zgjidhjes problematikës pagave të pavarëndetura në zinën e Ballçit dhe rifillimit punës, do të ketë një protest masive në qendrën e qytetit të Ballçit, madje jo vetëm nasetarët, por edhe familjarët e tyre do të shkojnë në këmbë, do të marshojnë deri në mjediset e qendrës së qytetit të Ballçit për të vijuar këtë protestë të tyre, e cila merr fund vetëm me marrjen e pagave dhe rifillimin e punës në uzinë. Faleminderit Ervis për informacionet e përcjella. Faleminderit ju.